Jemi sot këtu në këtë komunikim me ju për prezantimin e disa normave të reja të miratuara me ligjin 58/2026 për disa ndryshime dhe shtesa në Kodin Rrugor të Republikës së Shqipërisë. Masa këto që synojnë rritjen e sigurisë rrugore, ndërgjegjësimin e drejtuesve të mjeteve dhe uljen e numrit të aksidenteve rrugore. Ndër ndryshimet kryesore, të cilat kanë hyrë në fuqi me datën 7 gusht 2026, evidentojmë shtyrjen e të drejtës për t'u pajisur me leje drejtimi deri në një vit për personat që konstatohen duke drejtuar mjete pa qenë të pajisur me leje drejtimi, ndërsa për të miturit kjo periudhë shtyhet me 2 vjet. Në këtë kuadër, shërbimet e Policisë Rrugore në Policinë e Shtetit do të informojnë për çdo rast Drejtorinë e Shërbimeve të Transportit Rrugor, si institucioni kompetent për lëshimin e lejeve të drejtimit, për kryerjen e procedurave përkatëse të regjistrimit në sistem të personave të evidentuar. Tjetër, heqjen përgjithmonë të lejes së drejtimit kur një drejtues mjeti rezulton me një vlerë alkoolike më të lartë se 0,5 gram për litër në gjak dhe është konstatuar e ndëshkuar më parë për drejtim mjeti nën ndikimin e alkoolit ose në gjendje të dehur. Kjo masë vjen si nevojë e adresimit të fenomenit shqetësues të aksidenteve rrugore me pasoja të rënda, për shkak të drejtimit të mjetit nën ndikimin e alkoolit apo në gjendje të dehur. Ashpërsimin e masave ndaj sjelljeve të rrezikshme në rrugë, mosrregullimit të shpejtësisë në rrugë me fushëpamje të kufizuar, përfshirë manovrat agresive, ndryshimin e shesheve të korsisë pa sinjalizim dhe shkeljet që rrezikojnë përdoruesit e tjerë të rrugës në zonat urbane, në afërsi të shkollave, kryqëzime dhe degëzime. Masa administrative për këtë shkelje është rritur nga 20 në 60 000 lekë, nga 1000 deri në 40 000 që ishte përpara se të miratoheshin këto ndryshime. Nëpërmjet kësaj norme i jepet një rëndësi e posaçme vendit ku kryhet shkelja, si dhe janë përcaktuar më qartë elementet e anës objektive të shkeljes. Shtimi i sanksionit është parë i arsyeshëm për shkak të nivelit të lartë të rrezikut që paraqet kjo shkelje dhe shtimit të ngjarjeve rrugore në zonat urbane. Një tjetër ndryshim në ligjin që sapo cituam është sanksionimi për përdoruesit e telefonit celular edhe gjatë drejtimit të motomjeteve, biçikletave dhe monopatinave me motor. Në këtë dispozitë gjithashtu parashikohet pezullimi i lejes së drejtimit në rast se një drejtues mjeti është ndëshkuar dy herë brenda të njëjtit vit për përdorimin e aparatit celular, nga tre që ishte përpara miratimit të ndryshimeve me këtë ligj. Saktësojmë se përdorimi i telefonit celular gjatë drejtimit të mjetit rezulton një ndër shkaqet kryesore të humbjes së kontrollit mbi mjetin dhe për pasojë edhe për aksidentet rrugore me pasoja. Një tjetër ndryshim në kuadër të këtij ligji është sanksionimi i masave të posaçme për drejtuesit e rinj që kanë marrë lejen e drejtimit gjatë 24 muajve të fundit, për sa i përket drejtimit të mjetit nën ndikimin e alkoolit, si dhe kufizime të posaçme të shpejtësisë për këto kategori drejtuesish. Një ndryshim tjetër është heqja e konvertimit të pezullimit të lejes së drejtimit të lëshuar nga shteti shqiptar me pagesën e një shume sa dyfishi i masës administrative maksimale të parashikuar për normën e shkelur. Sqarojmë për këtë pikë se nëse përpara datës 7 gusht një drejtues mjeti i evidentuar, i kapur në shkelje të një norme dispozite të Kodit Rrugor, ku përveç masës administrative në vlerë monetare parashikon edhe masën plotësuese të pezullimit të lejes së drejtimit, me ndryshimet e fundit, ndërkohë që kishte mundësinë, opsionin për të paguar dyfishin e vlerës maksimale të gjobës për mos aplikimin e masës plotësuese të pezullimit të lejes së drejtimit, kjo mundësi tashmë hiqet dhe leja e drejtimit pezullohet automatikisht për çdo normë të shkelur ku parashikohet pezullimi i lejes së drejtimit. Pra, nuk është e mundur ose nuk është mundësia që një drejtues mjeti të paguajë dyfishin e gjobës në këmbim të mos pezullimit të lejes së drejtimit. Strukturat e policisë rrugore në gjithë vendin janë njohur me ndryshimet e fundit të Kodit Rrugor dhe janë udhëzuar për zbatimin me korrektësi të tyre. Nisur nga shkeljet e shumta të evidentuara nëpërmjet mjeteve inteligjente, si dhe nga ashpërsimi i masave të Kodit Rrugor në funksion të sigurisë së jetës, Policia e Shtetit u bën apel të gjithë drejtuesve të mjeteve të mos qarkullojnë me shpejtësi mbi normat e lejuara, të mos drejtojnë mjete nën efektin e alkoolit dhe me keq akoma në gjendje të dehur, të mos përdorin telefonin celular gjatë drejtimit të mjetit dhe të mos kryejnë parakalime ku nuk lejohet, apo manovra të rrezikshme dhe agresive. Masat ndëshkuese nuk janë qëllimi ynë. Qëllimi ynë është parandalimi i shkeljeve, parandalimi i aksidenteve dhe mbi të gjitha mbrojtja e jetës. Prandaj kërkojmë nga çdo drejtues mjeti që të tregojë përgjegjshmëri në çdo moment që është në timon dhe të respektojë rregullat e qarkullimit rrugor. Siguria rrugore është përgjegjësi e përbashkët, kontribut i gjithsecilit prej nesh. Është një hap më shumë drejt rrugëve më të sigurta dhe shpëtimit të jetës. Faleminderit.